Me qindra e mira shpërblime po ju presin në lojën shpërblyese të Ama Cafe Turke. Udhëtimi super luksos për çift në Dubai, si dhe shpërblimi kryesor, kaptur i ri për të gjitha aventurat. Bli kafe turke Ama në çdo market në Shqipëri. Hape pakun e kafes dhe gjej kuponin e ngjitur në pjesën e brendshme të paketimit dhe fito menjëherë. Pije kafen për çef dhe fito Ama, kafeja ime dashur.